Ziki, ziki, je, që kemi ziki. Nëse e Grigo, me lome, si jene, El Grigo, shumë. El Padre, Ziko. El Padre, Ziko. El Grigo, ziki dhe me retone. Je, falimderit Grigo. Mirë Grigo, bukur, sa u qumë. Qësh po kalan? Bukur, te mirë. A vritove, mu quane se? Jo, ma nas një janë, me vritu për këtë emision. Ma dhe shtorë. Po bukur të zërë me përretu El Grigo, muziko. El Grigo, El Padre. Ani Grigo. Grigo, kena me folë shumë qka unë e të zërë? Në gjithë, për qatë arsua dhe jo më qumë me orë. Mas pari për fillimit kena me janis me emrin tanë. Me emrin tanë? Muzik. Pse muzik edhe kusht tanë gjiti këtë muzik? Edhe kena mu lirë dhe tri pa që i ke ba që i umhidi i ungua dhe sene. Emrin më kanë gjitë nona dhe baba Gramoz. Po. Ma nej, ma allam ka thirë shkurt mozi. Kani? Edhe një kë. Edhe një kë e kom shtu nuk e kom bo me nëj farë aspektin, aj sem, po kë e kom bo me menimin tem si king diqa. Okay. Kur ja batanis muzikës, muzik, muziki, mozi, një kë e ushtu, edhe me atë muziki. Edhe që e një si kingo, po du me thonë, ke ke bërë dhe atë kongën, cari ma halës për që ata? Për që të sene, tregojna, këto janë sanet e para që kena me folë me muzikun. Muziku asë njerë s'ka folë për tekstet e ti si cari ma halës, si tekst i ti kuku, tekst i ti qeli ku kanë përmen, për kohën e ti qeli, qeli e ka përmen shumë herë në kankëve ti që o qelë sene, s'ka folë kur për infuzionin, s'ka folë kur për do tekstet Dy Brothers e ka me Getinion, me vlajnë e ti, e për qëtë tri, pa për qëtë sene, me muziku që ta shkrejt kena me folë. Po ka të dalë, ty folë, krejt. Sare, ma alës, u konë një tekst që e kom shkrujt në klasë nëndë, tu e kryë. Para se me më prijashtu e këmë bërë. Okej. Edhe u ko një trip shumë andryshe. Këmë dosh me bo një sen për ma halë, ta mon, qyshin kongën. Për ma halën tane. Edhe pse kongën në gjizu kur je marrë të zobi, po? Fillim të karjerës tem të zobi edhe krisi e këmë bërë qatë kongën. Ata që në kongën pajtimi du në me bo atë senit se kanë dosh me më qitë minjen me jensën. A, okej. Po një tripin e këmë posë. Ve. T'jani si ta qesë kongën të pi me një sen shumë hud. Ta ka të zëja të storjën tem që e kom posë ma herët, ma ne njoftona me tregin me senën. Cari ma hollës, me edhe njopi preferumjet, të mija, të gjithë. Tani, a hukon edhe kjo kuku? Kuku, po edhe kuku. Veterana keni probleme me taktin? Jo, morori, një problem të akry aktin. Nice, ja hukon. Këtë patinash keni probleme me aklin. Nice, tani, këto... Ma ne hukon infuzioni, infuzioni, po të që kjo kuku, po të kuku. Kukuku. Ose edhe vlojët është atë në klep, është jeni bashk, edhe ajë non-stop mënohet me të supportu sene. Kukuku e këmë bo, jom këtë zemë, s'kom zemër, jom veçtru. A, okej, okay, po. E këmë bo një si kundur përgjigje, si artist i rrisë, nështë ta s'fodish me thonë veç, jom njonin pi artista ma të rrisë që s'u më kam bo support kore të nëlajt. Okej. Okay. A vëdhen. Edhe tani e ke bo. Edhe e këmë bo si kundër përgjigje që nësë du të me më bo support se s'ja marrë bukën. Pse gjitha kongë e ke bo për shemull Qeli, Sani, kishtin tek Qeli? Qeli e këmë bo se i këmë prej flok Qel, edhe këmë dosh me ronë sy pak, e këmë bo një tre pak Qeli, ma ne ma kanë bo një ufë në Qeli Brazersit, ma ne plot triva. Okej, tash i rrit flok. Tash i këmë rrit flok me një onë, më ndohë pak, ma ndjallash. Pjesën e infuzionit, pjesën e tripa ata ne? Nice, okej. Infuzionit. Unë e kom diqka për ty. Ti din me repovat si, edhe shpejt senë, pa din me bo që shtot si... A din me bo... Një kofë me lovin, po kjo është brazi. Po, e ke marrë veç që edhe dikush ka baj gare pak, sene? Jo, veç pak, jo. A du qa probleme? Kush këta marrë venje që takoj nati? Mas shumë ti, që takoj nati, po. Shkomi deve. Ja, me nau pak, hajde.
Çaj që nga buaj gore? Kone rrëve Snoop Dogg e kone rrëve. Qa kishe bo Snoopi në koncer Snoopi bashkë me në? Kur gjoj? Aja kishe ka veshët? Jo bre, asë njerë ja kësha qitë një dorkë për këtë reklamë shumë të njërë. Një dorkë, një dreka. Cëllu ko reagimi por kër i ke por këtë farë? Kom kesh gjithë shumë, beso më ka orë shumë mirë që më kanë cilësu si njonin për një skullat. Jo në Kosovë, për në Shqiptari. Udim se se kanë morë dikon tjetër me bo këtë loj hajgare, po më kanë gjellë mu. I falenderoj shumë. Ati që i ka shku në mene, ma spore me morë me mështime së në mdoge. Okej, për ty u ka një reklame mirë, pa vashur. Shumë mirë, apo? Shumë nice. Se në fund e cekë edhe kërë, së në mdoge, thot në fund, që kërë ritëm të është ritmi që metë mas shumë dhe në veshë. Në kry. Abden, kërë bëna i gore, për në fund e cekë që është ritmi që metë në veshë shumë. Edhe është virus. Mirë. Kështu si stakani, se ke posë? Jo, më nësë një respekt, si Snoopy Doggy, ku do që zimbësh? Po të të ishë një më nësë po prejtë. Qëre qka, nuk prejtë, po prejtë, kërë po najtë, shumë. E që to, prekujt e shi? Pecin, a e ki përfitu vetë, a e ki rritë me kohë, se kjo është edhe pak se zanat, është edhe rritët, jo zanat, edhe rritët edhe pi përvojës. Fitohet, me kohën e familjës, po. Pi përvojës. E kena bo kongën ko ke shumë e ka bo beat në krisi, e ka njësi nga konë studio. Edhe në fakt patahini janë në kabinë veç vija pata po. Edhe e kena morë me vija ma ne e këmë shru. Baby pushime dhe pse nuk punime në mirë. A, okej. Edhe qëto ka dollë seni, po që kjo të është në trend si një skull. Jënë të bo ketë. Jënë të provu ketë se pushime. A keni pas që në ikon ma herë që ju konë reper për shemull, është vla jo, jeti, ju jeni dy vlasnit vetë një drejnë në Shqiptarit. Familjarisht none, bove, keti gnu. Për tatuja, kebe bona i tatua ashti si vla? E kom një në kom, e kom një në kom qëtu, e kom një tjetën me një ven. Svesoj që bëjë shumë, nuk jo marak shumë. Në tatua ashti? Shumë të rjekin shumë. Okej, tash po kalojna të klipi fundit ku edhe bani një burë shumë të madhe edhe u kliku shumë, u pa shumë, e krejt sen e vezër. Vezër. Kom pas fatin me ngu vezër edhe shumë aheret se para se me dojnë. Të njëtë. Edhe u më ka, të kumë thonë, një dëshmitar veqë të kumë thonë gjyku sen kam edhe dhe shumë. Gjëf. Po du me dit thebin qysh bashkë sen e ke nëzirë edhe ku du me janë nëzirë. Bërthome, se sot kena forë gjithë qka që s'ke forë në jetë. Thelbi i kongës, vazo. Pi kondit tem, si reper unë e këmë po këtë kongë, me parafityru një sen. Rinis mi thonë, delni që lidni. Knaqnu. Knaqnu, mos rrenin depresion, delni, veç delni, kseni, boni diçka që lidni. Spo di. E këmë gjithë inspirimin? Inspirimin, kongës, vazo. Jo më këmë taksi. Të nguat kongën, ndëgju se ta ti bës të rajmë. Të në tisë qëtë nige, nige, vë në gjemë. Qëtë, në në të në në. Edhe rrasë që është vishë mu ka lidhë. E këmë posë kongën ku ljenë club, motherfucker, let's join, join. Ma një e këmë bo me spliff, spliff. Që aty u lidhë të ripi ketë, po për mes me bo kongën shumë, shumë tronë ashtu. E ke bo pak ma të lidhë. E këmë thyë, këmë zbërthyë, këmë kënu femën që këmë kënu. Gjonave tomë, ja. Trëndëllinë më ojë, trëndëllinë. Ato e ka bërë. Qaja ideja, qaja, po edhe qaja është dhe qatë. E që kjo është ideja ma fanin që ka ndonë në konjë. A bët din, është në qka se... Kom hi në kabin, edhe të e provu mikrofonin. Edhe ja kom njësë të gnu në kamën si këta këngëtarë të faltin në një ajë. O në një kabinë më ojë. Edhe ka me që ashtu e ka bërë e njësi, e njësë bityqi, sharat të manega e njësë bityqi. Po, e njësi është, e njësi në ka morë tash zopi edhe krisi, është të punu shumë, shumë këngë të mira. E, përdu me dalë edhe të kjo pjesa, me vlahën. Me vlahën, shara të getinjo, shala u qupi gjumit. Po, besër që u qu se vlahën duhet me përcijetër. Me getinjo në kena bojit. Visar, hajde, hajde pak, hajde Visar, i qyru vlahën lojka, dokumente, qdo. Apo shkruj në isen, ha? Zek, prez, i shalas në e kalon me lojka, se të se jena në farë. Jena në farë. Po shtyën pak. Okej, getinjo, që atë blenë ty? Atë blenë aja në isen? Ma ka blenë, ma ka blenë dhuratën, ma të mirë qenën. Qenën? U, e ka mirë. E ka mirë. Sa qenën ki? E ka mirë pitbull ko edhe Instagram dhe. Jo, për që shëko Instagramin? Loku hirë. Loku hirë. Po ja bërë në jarë shirë kështu të... Po, gjithë. Zësysh.
So I ka bo, so... I ka bo dikon 2000 ndokët, nëse s'ka... Followersa? Po, bre, po, e s'mjelo që ka bërë. 2000 followersa? 2000 followersa. Qenë 2000 followersa? Qenë. Ma... Unë në fillim s'kum posë 2000 followersa, në qenë, menzi e kumë shtu nga 3-4 mujë. A këmija bashkan gjitë? Të dashurën qenë? Pasaj që po. Po më në me në pjeve... Po dhe? Po dhe, e kuptoha. Naj bashkëpunim tjetër... Talava po të da dhe me kënu Bena. Talava, a dhe me kënu Talava, së ti me kënu. Po... Ngoj, së më pëngon. A i kështë e bëna i duet për shemull Talava edhe të në stilin të onë. Për shemull, po marë shemull, Meda edhe ti. Po, ma ne pse jo. Pse jo, mërë, po vlezim, po do vlezim. Nuk është puna që po vlezim, po së më gjithë shpengu e kësha po gjithë. Gjithë. Meda është njoni pi artistave që ka thy shumë tabuja. Sa i përket asoj rrimës muzikës të vetë, së më pengon mu, jo me Medën, po me cilin du shpita lava zboj. A i kështë e bëne herë flëkë kështu? Edhe i kësha po si Meda. Kur i ka pos? Së më pengojnë zi. Kena përshëndetje. Edhe Meda kena me pos gjatë emisionit se diçka. Prej tina kështu që e përshëndetje se Meda në të përshëndetje. Sharat për Meda. Po është një historie shumë interesant. U konë shpet e Meda që u konë edhe të te. Kallëzëm drejt, atë ka lodhë atit kër u konë një historie? Jo, jo, u konë shumë nice. Atit vë që e kena ndru shumë frikë vendbanimin edhe u konë pak të lovit e sa i gjesha. Që shme qitë kohën, ku është taj e makarona. Makarona ti ka bërë shumë të mirë, mu më kanë pëlqy për makarona është specialist. Gringo, Gringo jo për makarona. Na e kena një thonë njështë Gringo. Dhe me thonë, për javleka nëse tirë, nuk dzikin drejkë ndorët me shku. Okej. Shë gjëpsh në ahë makarona me mirë. Mirë, të kanë përshëndetë shumë njerëz. Në përshëndetë, se dhe unë e ketë që po në përshëndesin, po në shikojnë, po në ngojnë. Po vetën a i kështë po vetën si mjek nëjëherë? A i kështë po vetën si mjek, jos, po e kështë po vetën si mjek edhe si psikolog në është ti. Psikolog? Po. Më mirë me njerëz? I kështë po psikolog, më mirë me njerëz, më nëzirë njerëz për ati loqit këtë që pëhin, i kështë nëzirë njerëz shpirtë nështë i kështë po më një mirë, dhe që i kështë azave në sumë me muzikë. A ki fobi prej diçka? Fobi? Po. A, po. Me një fjolla tutë është kështë? Po, pe liftit kom fobi. Së më thujnë, se në ka të ke morë banisem? Jo, jo, më ka metë për filmet e pa të aponi film, dikush pa të metë në leftë dhe më kërë njetë sujtë dhe leftë. Gjere, ta është adën, masë kjo për kallëzohë dhe të njështë, adën kërë ty për në leftë, e di që pak me bëmë zzzzzz, adën një fare dridhë me një bërë. O, me ka të aponi film me të mrena njeri. Dë sekuenza. Unë e një herë më tut e në leftë, e ndo dhe ja pëdu me tregu që ta. Nuk e ka pos një atë më tutë, po... Qërë që ke puna, kesh në 4-9, edhe shumë story e interesante, kesh 4-9 edhe erdhen 4 veta edhe me valigja, po upton. Edhe i thash ma thash se ndodhe edhe më nalëshu lifti edhe diqka, jo mërdoj kemi stanin zëna jena, edhe jo një mova kitë valigjit një qitë ndjeft, i qita lithin vetë kërë është ku vumë, kërë e këmë po vetën në atje mrena, këtë po tërë. Kërë e qili, vetë kështë, mulle thiri ata njani, o, po i ke. O, se mirë, se brega të kërë punë. Po që... Ko dhe kësi roste, i sholla s'na bjerë më përëvu me zhë shka. Atë karo, ty më du bloku, jo. Po njëherë më karo, njëherë më karo, pisa soj herë, më kërë sybi. Qështë ka ndodhë rastë? Ku dole në emergjenca, u këfjele? Ku dole në emergjenca? Më ka ndodhë të një shok të shku në studio, në Ferizaj, kër jim konë, kom hype dhe unohë rrima. A zvolë s'kisha në telefonë, a s'ku zhojë. E mazi, shko në rrima 3 me 2. A s'kishto, a bjerë me najherë që atu me qitë naj sen? Jo, asë njerë atu se kom me në atu se të rrëmen. Që atu në knunë, që si kom mundësin se e një fshinë dhe kom pjëtubit pjëtubës. Ketë me Facebook e mshinë. E me parashuta ki tut? S'kom hy pas njerë, që bërë se është ndjenje mirë. A i kështë përvu? Gjithë. Të premtoj që kena me shku bashkë nga mu në parashot. Në menë nga që është në gjenë. Ti stutë që di, me ti ka për bi. Jo, në mu të stutë, ma vefë që... Gjithë shka që t'ja pa adrenalinë, për mu është shumë nice. Shumë e mirë. Une, në faktë e këmë provu këto në ndë, që për t'jep keni farë adrenalinë, po pak fejke adrenalina, po dhe dikon e mirë. E mirë. Zigi, zigi, zigi je, që po thotë me rizoni ka një. Zigi, zigi je. Kur kena me posë diqka shumë shpejt për teje? Diqka shumë shpejt për me, kena me posë me vlogë në Gjetinjën. Besa po më shtini me bua dhe publike emri në Kongës. Emri në Kongë e ko. Se Tony Montana. Tony Montana? Tony Montana. A e kiri mona e sekuenës Tony Montana së me shtim këtë? Jo, jo, asë njerë, asë njerë. Dhe me thonë këtë rastë Tony Montana? Jo, jo,
Por çdo s'ka të bëj me Tony Montana, veç e kena bo një trip, që ashtu diqka e lini kongën, vini jo dhe e ngroni ma herët si gjithë. Une... Gjithë gri... Ekskluzivitetin, do t'a kemi? Vetëm, tjetër. Për një stënishin. Okej. Faleminderit shumë. Zigi, faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve, Grigo. Shumë faleminderit për ftesën. Shihemi herave tjera. Faleminderit ty, po dua edhe menaxherit ton Metin, me faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit. Shpirtëror shumë i lehtë dhe merret vesh shumë lehtë. Faleminderit shumë Meti. Sharat të Meti. Dhe vjen dhe vesh. Okej. Stash e kishum dëgju. Vazo. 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 Okej, vazo. Okej. Muziku. Muziku vazo.